Një pemë dhe një stol në Parkun e Liqenit për balerinën e ndjerë Hueyda El Saied në ditën e saj të lindjes. Prezantuesja dhe ballerina e njohur ndërroi jetë pas një sëmundjeje të rëndë. Erion Veliaj tha se Hueydën do e kujtojnë si një vajzë me energji pozitive që dhuronte shumë dashuri. Promovimi të mirës është mënyra më e drejtë për të ecur përpara. Edhe sot që festojmë mbas ditës verës ditën vërtet të parë të hyrjes në stilin e re, për një gotë që ishte gjithmonë pranverë. Bashkia kushtoi se fuqia e një njeriu të mirë është kur bashkon edhe pasi largohet nga jeta. Fuqia e njeriu të mirë, edhe njeriu të pozitiv, edhe një shpirti të bukur, edhe një zemre pranverore si kjo ditë e sotme, siç ishte Hueyda gjithë jetën e saj. Miqtë e Hueydës falënderuan bashkinë e Tiranës duke e cilësuar si një familje të madhe që gjendet gjithmonë aty për kudo që ka nevojë.